kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka mbërritur në kuvend ku ka sulmuar kryeministrin Edi Rama për të cilin tha se bashkëpunon me Aleksandër Vučić. Gjatë fjalës së shkurtër nga Foltorja, Berisha tha se në portin e Durrësit do zhvillohet mega afera më e madhe e Evropës. Dubai i Edi Ramës në Durrës është mega afera më e madhe sot në Europë. I një njeriu që i shkatron vendit të tij për të mbushur xhepat dhe për interesa strategjike të Aleksandër Vučić, portin miravjeçar. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Flamuri ty është flamuri Serbis, flamuri vjedhjes, atë dheu i ti është Beogradi. Ndërko lidhur me protestën e 12 nëntorit, ish kryeministri Berisha thos se do tjetë më e madhja që ka njohur ndonjëherë vendi.